Shifrat të të infektuarve me ardhjën e vjeshtës po prodhojnë qdo ditë rekorde negative në dy spitalet Covid që po shkojnë drejt e zaurimit të të gjithë shtrejtërve. Të premten si pas shifrave zyrtare të publikuar nga Ministria Shëndecis u testuan si të dyshuar me koronavirus 1.402 qytetar, prej të cilve 289 rezultuan të infektuar nga virusi SARS-CoV-2. Alarmante është prekja dhe komplikacionet e shfaqura në moshat e reja të infektuar me COVID-19 ku një i ri 37 vjeqar nga Korqa raportohet se ka umbur beteje në 24 orët e fundit. Si pas të dënave zyrtare, betejen me koronavirus e kanë humbur edhe tre qytetarët të tjerë në dy spitalet COVID. Tirana avion të mbetet vatra kryesore e virusit, ku pas testimeve në vetëm 24 orë, 113 qytetarë kanë rezultuar të infektuar. Teksa shqetsuese, shifrat janë edhe në qytetet e Firit, Dursit, Korqës, Vlorës dhe Elbasanit në dy spitalet COVID janë duke u trajtuar 255 pacient, 21 në terapi intensive, prej të cilve, 4 pacient janë të intubuar. Që nga filimi i pandemis, 423 qytetare kanë humbur betejen me koronavirus në Shqipëri.